إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، فلنرجم الله سبحانه وتعالى كروسن فوتشبلوت dhe dërgojmë salavat dhe selame pejgamberin ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e kanë ndjekur e ndjekun dhe do të vazhdojnë ta ndjekun rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Pra, kena fillu një seri ligjëratash në lidhje me sahabiun e nderuar, sahabiun fisnik Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, dhe kena mrit tek një prej fjalëve të tij shumë bukura, i cili thot radhiyallahu anhu: inna ar-rajula la yuladu alima wa innama al-ilmu bit-ta'allum. Thot Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu, vërtet njeriu nuk lind i ditun, mirë po ditunia vjen duke mësu. Kjo është fjala e Abdullah ibn Mas'udit. Dhe si që keni vure edhe në ligjëratën e parë, edhe në ligjëratën e dytë, e keni vure se fjalët e Abdullah ibn Mas'udit janë shumë të përafërta, shumë të ngjashme me fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe një prej fjalëve të pejgamberit alaihi salatu wassalam që është shumë e ngjashme me fjalën e Abdullah ibn Mas'udit është kur thot: innamal ilmu bit-ta'allum wal hilmu bit-tahallum wa man yataharra al-khayra yu'tah wa man yatawaqqa ash-sharra yuqah o yuqah. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që vërtet dia vjen duke mësu dhe urtësia vjen duke marrë njeriu urtësinë, ose butësinë e merr njeriu duke u bë i butë. Dhe ai i cili përpiqet për me arrit mirën do të japet, kurse ai i cili ruhet nga e keqja do të ruhet. Pra, është shumë e ngjashme fjala e Abdullah ibn Mas'udit me fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Qa thot pra? Inna ar-rajula la yuladu alima innama al-ilmu bit-ta'allum. Vërtet njeriu kur lind nuk lind i ditun, mirë po ditunia vjen duke mësu. Pra, na e dim se çfarë vlerë ka dia. Në fen ton dia ka vlerë shumë të madhe. Mirë po, kja dije nga i vjen njeriut, a i vjen qysh se lind? Ja. Në momentin që njeriu lind, nuk lind i ditën. Mirë po duhet që njeriu me mësu, më u përpjek dhe më mundu që ta arrin dhe ta nxajnë dijen. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala, kur e krijon njeriun, nuk e fal njerin të ditën. Mirë po Allahu subhanahu wa ta'ala i jep gjithë secilit prej nesh mjetet që ta arrijmë dijen dhe ta nxajmë dijen. Ç'a thot Allahu te baraka wa ta'ala në Kur'an? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu kur ju nxjerr nga barqet e nanave tuaja, ju nxjerr edhe ju nuk dini asgjë. Mirë po, Allahu ju ka dhënë ju shikimin, ndëgjimin dhe zemrën në mënyrë që të bëheni falëndërues. Pra Allahu subhanahu wa ta'ala njeriun kur e fal, nuk e fal ditën.
Mirë po i nep gjithë secilit prej nesh mjetet që ta arrijm dijen dhe ta xojmë dijen. Na ka fal Allahu Azza wa Jall shikimin, na ka fal Allahu Azza wa Jall zemrën, na ka fal Allahu Azza wa Jall ndëgjimin. Të tëra këto janë mjete në mënyrë që ne ta xojmë në për gjusin, zgjell gjuzin, zgjell surën dhe mundesh me i vu me playlist për me ndëgju fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Kja për kohën tonë bashkohore. Dhe që ka kënë zgjanje për para disa viteve, ndoshta 20-25 vite më përpara. Imagjinoni se sa e vështirë ka kënë prap në kohën e imamëve se Imam Ebu Hanife, Imam Shafiu, Imam Maliku ose Imam Ahmedi. Njerëzit kanë udhëtu me kilometra mënyrë që me ndëgju hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kurse në kohën tonë që mjetet e kanë bën më të lehtë për me xan, për me mësu, për me studiu, njerëzit janë duke u largu dhe janë duke u tregu shumë neglizhenta në këtë aspekt, në këtë pjesë. Dhe Allahu subhanahu wa taala dijen nuk i ka veçu disa njerëz që t'jenë dietar dhe njerëzit e tjerë i ka privu prej dijes. Allahu subhanahu wa taala ja ka mundësu të tanë njerëzve që të mësojnë, studiojnë dhe ta kërkojnë dijen, domethëniet e Kuranit, domethëniet e haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj njeriu duhet që me kalimin e ditëve, ditë mas ditët, me e kërku dijen dhe mu përpjek, mu mundu në nxanjen e dijes. Po ashtu nuk duhet asnjëri prej nesh, nuk duhet mu mërzit në kërkimin e dijes. Nuk duhet me pa dijen si diçka shumë të vështirë për me u arrit. Ditunia nuk merret për një herë, ditunia merret ditë mas ditët, natë mas natët. Nuk duhet mu mërzit. Kallëzohet për një prej dietarëve më përpara, i cili e ka kërku hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse në njëri prej jush nuk e din, më përpara kur mësu hadithi i pejgamberit alaihi salatu wassalam, është mësu me zinxhir transmetimit. Pra, kam dëgju filanin, për filanit, do thonë kanë mësu emrat e 4-5 burrave, 6 burrave ndoshta, derisa kanë përfunduar te sahabi të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra më ka transmetuar filani se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë. Kështu është mësu hadithi më përpara. Dhe një prej dietarëve të hadithit, kur e ka nis rrugën e tij të dijes, e ka nis ai bashkë me disa shokë të tij. E ka kërku hadithin, ka mësu, a përpjek, a mundu, dhe vjen një ditë, edhe fillan, edhe i ban llogari vetit. Edhe shef që shokët e tij kishin ecë shumë përpara. Shokët e tij kishin ecë shumë përpara. Ky kishte më të mbrapa në raport me shokët e tij. Dhe ça bani u mërzit dhe e la se i thojnë studimin, e la mësimin, e la kërkimin e dijes. Dhe kur ishte duke eci herë, unal edhe pavi se si bite uji mi shkam, mi gur. E shef. Edhe një moment me man. Uji thot, është i but. Me gjithë butësin e ti, nga që ka vazhdu të ra pik, mi shkam, mi gur, ka arrit me e ba një zgavër, një gropat. Të shti thot, dija është edhe ma e but se sa uji. Dhe zemra jame nuk është aq e ngurt se sa shkami, se sa guri. Qa kam unë që du me e lanë kërkimin e dijes dhe vazhdej për me e kërku dijen derisa është ba për imamve në hadith. Pra, ditunia është si puna e pikës ujit në këtë rast, që pik mas piket len shaj të gjithë secili prej nesh.
dhe ndikan tek gjithë secili prej nesh inshallah. Dhe po ashtu vallai uji që vërshan, çfarë është uji që vërshan? Uji që vërshan që i merr gjanat përpara, nuk ka gjë tjetër vetëm se një grumull i madh pika shiut. Në momentin që mledhen dhe grumbullohen, atëherë ata marrin çdo gjë e marrin përpara. Dhe kështu është edhe ditunia. Ditunia duhet mu grumbullu. Ditë mas ditet, natë mas natet. Dhe duhet të pas parasysh, si thot Ibn Shihab az-Zuhri, Allahu mëshiroft, men rama al-ilma jumla dhahaba anhu jumla. Ai i cili den me marr ditunin komplet prej herit, atëherë ka me ik dija komplet prej herit. Nuk mundesh me xon dijen komplet prej herit. Walakin yutlabu al-ilmu ala marr al-ayyam wal-layali. Çfarë thot? Thot që dija thot kur kërkohet ditë mas ditet, natë mas natet. Por kjo është shumë e rëndësishme që duhet me e pas parasysh gjithë secili prej nesh. Kërkush prej nesh nuk ka lind i ditën. Sikur se thot Abdullah ibn Mas'udi. Momentin që lind njeriu, nuk lind i ditën. Mirë po ditunia vjen duke mësu. Tjetër fjalë të bukur që ka Abdullah ibn Mas'udi radiallahu anhu, është kur thot, la yazalu an-nasu bi khairin, ma akhadhu al-ilma an akabirihim wa umanaihim wa ulamaihim. Fa idha akhadhu min shirarihim wa sigarihim, halaku. Thot, njerëzit kanë me kanë dhe do të vazhdojnë me kanë në mirësi përderisa e kërkojnë dhe dojnë me marrë ditunin prej të mlejve, prej besnikve dhe djetarve të tyne. Që ose ata e marrin dijen nga të këqit dhe nga të veçlit, atëherë kanë me u shkatru. Që dhe me thonë kja fjale Abdullah ibn Mas'udit? Kja është shumë fjale bukur. Kja është shumë fjale bukur Abdullah ibn Mas'udit. Sepse njerëzit vazhdojnë me kanë në mirësi përderisa njerëzit e marrin dijen nga njerëzit besnik, nga njerëzit e mlejnë dije, nga dietarët. Dhe çdo problem që ka ymeti jon, nga vjen? Nga që nuk janë përmajt këtyne udhëzimeve që ka lanë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ka lanë sahabët e tij, që kanë lanë dietarët brez mas brezit. Njerëzit thot vazhdojnë me kanë hajër, me kanë mirësi, përderisa e marrin dijen nga të mlejt, nga besnik dhe nga dietar. Nëse ne marrin dijen për i të këqive dhe njerëzit vegjël, atëherë kanë më shkatru. Kush janë të vegjëlit? Kush konsiderohet i vogël? I vogël konsiderohet ai njeri i cili është shpërdarës i bidatit, edhe nëse ka dije. Ai është i vogël. Bidatçia nëse ka dije, sa do të ketë dije, ai prap metet i vogël. Kurse i madh, është ai i voglin mosh, mirë po ka dije. Mundet me kanë bidatçi, mundet me kanë i madh mosh, dhe ka dije, mirë po bidati i tij e ban të vogël. Mundet me kanë ai i cili është sunetli, selefi, më i vogël në mosh. Mirë po është i madh, pse? Sepse menhexhi që ka, dija e pastër që e ka, e ban atë të madh. I vogël është ai i cili nuk është i pjekun në dije. Pra dy janë njerëzit e vegjël, i vogël në mosh dhe në dije, dhe i vogël prej bidatit, sepse bidati e ka ba të vogël. Dhe njerëzit vazhdojnë me kanë hajër përderisa e marrin dijen nga dietarë të mëdhej, nga besnik, nga dietarë, nga të mëdhej. Dhe çdo e keqe që ka ymeti jon, është sepse një prej shkaqeve që ymeti jon ka problem, është se nuk merren orientimet, mësimet, këshillat, porosit nga njerëzit e mëdhej, nga dietarët, po merren nga njerëzit e bidatit, nga mashtrusat, nga badakçit, nga mashtrusat, nga rëndsakt, të cilët i mashtrojnë njerëzit dhe i çojnë njerëzit në devijime. Prandaj, kjo është një porosi e madhe
e Abdullah ibn Mesudit, që ne duhet me pas kujdes, sepse nuk merret dia nga gjithkush. Ç'a thot Sheikh Fauzani, Allah mëshiroft, la yajuzu al-akhdhu 'an al-juhal wala al-akhdhu 'an al-mubtadi'a wal munharifin wa in sammu ulama. Nuk lejohet mu marr dia për ignorantëve, as nga bidatçit edhe devijumunit, edhe në qoftë ata quhen dietar. Edhe në qoftë ata quhen dietar, ata mund të kenë dije. Ata mund të kenë, po nuk lejohet që ti ta marrësh dijen prej tyne, sepse ta përzin mjaltin me helm. Dhe sikurse thot Imam Berbehari në momentin që i përshkruan bidatçit, thot bidatçit thot janë si shembulli i akrepit. E fusin trupin e tyne në ndhe, në ran. Edhe për jashta ç'a bojnë, lajnë atë thumin. Sa i afrohesh dhe i jepet mundësia me të thumu, me të helmu, e ban atë gjë. Ky është rreziku i bidatçive. Këta janë të veçlit, prej cilëve ka paralajmëru Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu. Fa idha akhadhu min shirarihim wa sigarihim halaku. Në momentin që marrin nga njerëzit e këqij, nga njerëzit e veçlit bidatçi, atëherë ky me domethënë ka mu shkatru. Dhe ka dhe fjallë shumë bukur, Sheikhul Islam ibn Taymija në lidhje me këtë gjë. Thot talabul huda inda ahli ad-dalal a'zamul jahl. Thot me e kërku udhëzimin te njerëzit e humun, devijum, është për ignorancë më të madhe. Me e kërku udhëzimin, me e kërku të mirën, të ata që janë të devijum, që janë të humun, është për ignorancë më të madhe. Allahu na ruaj nga kjo gjë. Tjetër fjalë që ka Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, thot men ja'aka bil haqq faqbal minhu wa in kana ba'idan baghida wa man ja'aka bil batil fardud alayhi wa in kana habiban qariba. Thot Abdullah ibn Mesudi, ai i cili të vjen me të vërtetën, atëherë pranaje prej tij, edhe në qoftë se është njëri i lartë dhe më i urrym te ti. Dhe ai i cili ta sjell të kotën, refuzaja prej tij, edhe në qoftë se e ke njëri të dashur edhe të afërt. Shumë fjalë e bukur kjo. Men ja'aka bil haqq faqbal minhu wa in kana ba'idan baghida. Kush ta sjell të vërtetën, thot, merrja, pranaja. Edhe në qoftë se është njëri i lartë edhe i urrym për ty, s'mundesh me e pa me sy të ballit ndoshta. Wa man ja'aka bil batil fardud alayh wa in kana habiban qariba. Kurse ai që ta sjell të kotën, refuzoje, largoje. Edhe në qoftë se është njëri i dashur për ty dhe e ke të afërt. Dhe që tjetë fjale e Abdullah ibn Mesudit ma e qartë, po ju kallëzoj në dy raste, ose në dy hadithe për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Një besaj ju kujtohet rasti kur shejtani la'netullahi alej emsan Ebu Hurejren dhe i thot idha awajta ila firashik faqra ayat al-kursi wa lan yazala alayka min Allahi hafiz wa la yaqrubuka ash-shaytan hatta tusbih. I thot shejtani është duke e mësu Ebu Hurejren. Dhe ndërkohë Ebu Hurejren nuk e dite se ky që po flet është shejtani. I thot që ose në shkan në krevat për me fjet, atëherë lexoje ajetin kursi para gjumit. Dhe për ty ka me pas mbrojtje nga Allahu dhe nuk ka me pas shejtan që të afrohet. Kush e mëson? Shejtani. Ka të mësu Ebu Hurejren. Dhe që i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sadaqak wa huwa kadhub, dhaka shejtan. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot, ka thon drejtën, thot, dhe aja rëndësak i madh. Ai që të ka mësu, i thot, është shejtani. Pra, shejtani i ka thonë Ebu Hurejres, hajde i ka thonë mësej diça që nuk ka me të afru ty shejtani dhe keme kanë në mbrojtjen e Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe i ka mësu ajetin kursi. Pra shejtani është i dashur për ne? Është i dashur për Ebu Hurejren? Ja. Ebu Hurejren nuk ka ditë se kush është.
Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ç'a i thot? I thot ky gjaçi do ka thonë, ai ka kanë shejtani, është mashtrues i mall, rëndësak i mall. Mirë, po këtu ta ka thonë drejtën. Ç'a më bëhet Shebu Hurajra? Ata pranojnë apo s'ta pranojnë? Ai ka thonë drejtën, pavarësisht se është mashtrues i mall. Është qafir, është mosbesimtar. Kja është, për me e kuptu domethënien e fjalës së Abdullah ibn Mesudit, i cili thot, ai i cili ta sjell të vërtetën, pranaje prej tij, edhe nëse është i largët edhe i urrym për ty. Tjetër hadith, që prapë e sjeron fjalën e Abdullah ibn Mesudit, është kur një prej muslimanëve ka pa anër se disa prej ehli kitabëve janë shfaq dhe i kanë thënë që ju si musliman jeni popull i mirë, vetëm se i bani shirk Allahut, i thotë. Pra ky është mosbesimtar, është prej ehli kitabëve. Mund të ketë kanë i krishterë, mund të ketë kanë çifut, një transmetim është çifut. Një transmetim tjetër që ka hadithi është çifut. Pra ç'a i thot? I thot që ju jeni popull i mirë vetëm se i bani shirk Allahut. Kujt aty i thonë muslimanët. Ehli kitabi i thot muslimanët, jeni njerëz të mirë vetëm se i bani shirk Allahut. Imagjinoni. Ehli kitabi duke i thonë muslimanët i bani shirk Allahut. Pse? Sepse ju si musliman thoni ma sha Allahu wa sha Muhammed. Thoni që den Allahu dhe den Muhammedi. Pra me këtë fjalë e barazoni pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me Allahun subhanahu wa taala. Dhe është përmend kjo gjë pejgamberit alaihi salatu wassalam. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e dëgjoi u tha qulu ma sha Allahu thumma sha Muhammed. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thoni ç'a dëshiron Allahu masanaj ç'a den Muhamedi. Pra këtë gjë, këtë kritik, kush e ka sjell? E ka sjell një mosbesimtar, një kafir. Ai ishte me vend, ai ishte me drejt, po ishte me vend dhe ishte me drejt. Ç'a të bëjmë ne? Ata refuzojmë sepse ne e urrejmë këtë njeri për hir të Allahut, për kufrin e tij, për shirkun e tij, për idhujtarinë e tij. Fjalën që e tha, kritikën që e tha ishte me vend. Dhe prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e nxjai këtë gjë dhe i tha, "Kshu, thoni tha, ç'a dëshiron Allahu, masanaj ç'a dëshiron Muhamedi." Kja është domethënia e fjalës së Abdullah ibn Mesudit, "Men ja'aka bil haqq faqbal min." Ai i cili vjen me të vërtetën, me të drejtën, me atë që është hak, merre, pranaje. Wa in kana ba'idan baghida. Edhe nëse ose njëri më i lartë, më i urrym, më s'mundesh me e pa me sy të bollit. Sepse ai noshtan të urren ty dhe nga që të urren ty dhe fut trunin punaj. Filani, ku me e dzan gabim, ku me e gjet një rëshitje këti njërit. E fut trunin punë dhe ta gjen ty, një mangësi tanën. Dhe në qo sa i të kritikan me vend, që dhe me bati? Duhet me bati si që thot Abdullah ibn Mesudi. Nëse është me drejt, merre pranaje. Regula vedin, korrigja vedin. A i të vazhdojnë punën e vetë. A ka pas me sinceritet? A ka pas sinceritet? Aja punë ati. Ty të interesan vedi jëtë. Dhe me që të interesan vedi jëtë, banë si që thot Abdullah ibn Mesudi. Ma se refuza të drejten, të vërteten, për shkak të ati që ja ka fol. Sepse ai mund këtë kënë mosbesimtar, mund tjetë bidatçi, në oshtan të urren, thjesht ka i diqa kundër të jetë. Dhe thjesht dhe me të gjetë ty gabim. Ty të interesan pjesa jote, vedi jëtë. Bana shu si që thot Abdullah ibn Mesudi. Merret vërteten, merret drejten. Pavarësisht se kush ta ka sjell. Pavarësisht se kush ta ka sjell. Dhe refuzohet kotën. Edhe në qose të kotën të ka sjell njëri jëtë më i dashtën. Njëri jëtë më i afërt. Refuzoje, mos e prana. Kja është domethënia
e fjalës e Abdullah ibn Mesudit, pra, që njeriu me pranu të vërtetën, kushdo që ta flasin atë. Mas bjertin kundërshtim me fenë e Allahut subhanahu wa taala, pse? Sepse kritikat erdhin nga një që fut, nga një që është bidatçi, nga një që është i krishter. Ti mas bjern në kundërshtim me fenë e Allahut subhanahu wa taala. E vërteta peshohet me të vërtetën. Nuk peshohet e vërteta me burra. Pra, nëse e ka thënë filani, okay, është e vërtetë se e ka thënë filani, sepse filanin e kam shok, sepse për filanin kam simpati. Nuk është kja në fenë tonë. Në fenë tonë e vërteta peshohet me të vërtetë. Nuk peshohet e vërteta sepse din 3 gjuhë, din 4 gjuhë, ose ke 1000 ligjerata aty në internet. Helti 1000 ligjerata aty, edhe unë jam të vërtetë, sepse kam sasi ligjeratash publikume në internet. Apo e bëjda vetin me 3 gjuhë, 4 gjuhë, 5 gjuhë. Ti si person peshohesh me të vërtetën, dhe burrat njihen me të vërtetën. Dhe kja është diçka e mirë njohun në mesin e selefive, se burrat peshohen me të vërtetën, dhe nuk peshohet e vërteta me burra. Dhe dikur, në mesin e selefive shqiptar, ka një parim i rrënjosun, dhe për fatkeq, ka hup pak, shumë prej vëllezërve i ka hup parasyve kja gjë. Ma përpara, ka kanë e rrënjosën të selefit shqiptar, i fjalë që thote që ka pasani Ibn Kaimi, që ne e dona shumë Sheikhul Islam Ibn Taymiyën, mirë po të vërtetën e dona ma shumë. Ka kanë dikur moto kja ka kanë moto. Për shumë selefi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyën e dona, mirë po të vërtetën e dona ma shumë. Që të me thonë kja? Që për parësi ka e vërteta. Në qosën Sheikhul Islam Ibn Taymiyën nuk ja ka qëllu, atëherë e lajmë fjalën e Sheikhul Islam Ibn Taymiyës dhe marrim të vërtetën. Ka kanë moto dikur. Gjithkund në shkrute, gjithkund, në mesin e selefive. Kja, mënyrë që të jepshin për parësi të vërtetës. Dhe jo të ecin në mënyrë të verbër. Pra thot Abdullah ibn Mesudi radiyallahu anhu, men ja'aka bil haqq faqbal minhu wa in kana ba'idan baghida wa man ja'aka bil batil fardud alayhi wa in kana habiban qariba. Ai i cili të sjell të vërtetën pranaje prej tij, edhe nëse është i largët, i urrym për ty. Dhe ai i cili të vjen me të kotën, refuzaja, mas ja merr, edhe nëse është i dashtëm dhe i afërt. Pra njeriu duhet me i dhënë përparësi të vërtetës. Nuk duhet me shku në përkrahje të dashamirëve ti, duke e ditë se janë gabim. Ti e shef që ja gabim, dhe e përkrah shokun tënd, sepse ke simpati për te, sepse e ke shok, e ke të afërt, mas e bën këtë gabim. Mas e bën këtë gabim. Që thot i dërgumi Allahut alayhi salatu wassalam? Men nasara qaumehu ala ghayri haqq, fa huwa kal ba'iri alladhi ruddi, fa huwa yunza'u bi dhanbi. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai i cili e përkrah dhe ndihmon popullin e tij, shokët e tij, shoqërinë e tij, dhe ata janë në të kotë, nuk janë në të vërtetë, atëherë është si kafsha që bjen në pus. Dhe mundohen njerëzit për me nxjerr kafshën prej pusit duke ja kap bishtin. Kështu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në këtë hadith bukur, ai i cili e përkrah shoqërinë e tij, popullin e tij, dhe ata janë të kotë, nuk janë në të vërtetën, është sikurse baktia, sikurse kafsha që bjen në pus. Dhe mundohen tjerët për me e qitë prej pusit, si tu e ka për bishtit. Ba me ra i kafshë në pus, që kemi i bati? Që dhe mi i bati, dhe me e ka për bishtit? Aja ka helvetin pus. Më së bën pra si baktia, që shkan edhe i ndihmon të tjerë në kotë, sepse nuk i rrug zgjidhje, nuk i rrug dalje. Momentin që i ti i del në përkrahje njerëzve të kotës, në kotën e tyne, nuk i rrug zgjidhje. E ke fut vedin në labirint. Ashtu sikurse kja bakti që shkan e hell vedin në pus.
Munaja ti sa dush me e qitë për bishit. Ku qitet ma për bishit dhe për pusit? Hajde qitet. Prandaj do të pas shumë kujdes. Tjetër fjalë që ka Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, dhe kja është e fundit, i ka thënë Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu shokëve të tij, entum xhela'u qalbi. I ka thënë Abdullah ibn Mesudi shokëve të tij, nxënësave të tij, që ju i ka thënë jeni bukuria, kënaqësia e zemrës teme. Dhini se çfarë thot, i thot nxënësave të tij, shokëve të tij, ju jeni bukuria, ju jeni kënaqësia e zemrës teme. Kja është shumë fjalë e bukur. Burri është si që është shoqënia e tij, si që janë nxënësat e tij, nëse është mësues në rastin konkret. Pra pra Abdullah ibn Mesudi ka kanë mësuesi, dhe nxënësat e tij nga nxënësat e tij. Pra vlera e Abdullah ibn Mesudit e mësuesit është tek nxënësat të cilët marrin nga mësuesi i tyre dhe masanaj e përhapin dijen që e kanë marrë nga mësuesi i tij. Pra vlera e mësuesit është që ta hapin dijen dhe të ketë nxënësat e tij që ja marrin dijen dhe nxënësat e tij që ja përhapin dijen e marrën nga mësuesi. Thot entum xhela'u qalbi, ju jeni bukuria e zemrës teme, ju jeni kënaqësia e zemrës teme. Dhe njeriu nuk duhet muslimani me u da prej shoqënisë vetë, qofse ne ka shoqëninë e mirë, qofse muslimani e ka shoqëninë e mirë, nuk duhet mu largu nga shoqënia e tij. Sepse çfarë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Inma ya'kulu adh-dhi'bu al-qasiya. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, vërtet ujku ku kehen delin e vetmume. Nuk duhet mu bë si delja e vetmume. Vetmia, pra nëse njeriu zgjell vetmin, pra mu da nga shoqënia, mu da nga njerëzit, këtë e bën vetëm kur nuk ka përkrahje dhe shoqënin e ka të keqe. Po në momentin që shoqënin që e ka për rreth nuk kanë për keq dhe nuk janë përkrahje, nuk janë ndihmë për të, këtu mundesh mu largu, mu distancu. Ama nëse ne ke shoqëninë e mirë, po s'u doj shoqënisë tonë. Çfarë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot al-mu'minu mir'atul mu'min. Thot besimtari është pasqyrë e besimtarit. A kena menuar ndonjëherë për këtë hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Besimtari është pasqyrë e besimtarit. Tash bën e provë del para pasqyrës. Bën e provë del para pasqyrës. Ç'a bën? Momentin që unë dal para pasqyrës, shaf, a kam në rregull mjekrën, kapi edhe krehem, rregulloj mjekrën. Flokët e kam rregull, rregulloj flokët. Jakën, a kam në rregull, gatis jakën. Pra momentin që je përpara pasqyrës, shef ç'a ke mangësi, ku nuk je në rregull edhe e ndërheq. Kështu a besimtari për besimtarin, pasqyrë. Por shef shoku jot, aty ku gaban, aty ku rrshet, aty ku harran, aty ku neglizhan, edhe të thot filan. I ka nuk bëhet e shok, ki frikë Allahun. Kja është me kanë besimtari pasqyrë për besimtarin. Ashtu sikur se del përpara pasqyrës, edhe e ndrejq vedin, e rregullon vedin, e kreh vedin, ashtu është edhe shoku jot për ty. Ashtu duhet me kanë për ty. Me kanë pasqyrë. Aty ku rrshet, ku harran, ku gaban, merr edhe thot, nuk bëhet kështu. Mase harra këtë gjë, rregulloje, ndreqe. Dhe nëse e ke shokun tillë dhe e ke kështu e ke shoqëninë tënde, mase bën gabimin me u largu prej shoqënisë. Ta janë shokët, ta janë vëllezërit që ta dojnë të mirën. Dhe këta janë ata për cilë që thot Abdullah ibn Mesudi, entum xhela'u qalbi. Ju thot, jeni gëzimi, jeni bukuria e zemrës teme. Kja është edhe fundit që kena zgjall prej fjalëve të Abdullah ibn Mesudit, dhe është po ashtu edhe ligjërata e treta dhe fundit në lidhje me fjalët dhe këshillat, porosit, orientimet e Abdullah ibn Mesudit. Elus Allahun subhanahu wa taala që të kenë të dobishme, po ashtu elus Allahun subhanahu wa taala që
këta fjalë, këta këshilla, këta orientime, këta porosi të Abdullah ibn Mesudit kanë dobishme për folsin, ashtu edhe për në gjusin. Wa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.